Po, duhet jemi gjallë, po do të jemi gjallë në fakt vetëm duke patur ushqime të mira edhe të paktën duke qenë të kujdesshëm te çfarë përdorim. Dhe sidomos shqetësimet e mëdha janë tek pesticidet në lidhje me frutat edhe me perimet. Disa kanë dhe këto kritere bio, të cilat ne ndonjëherë edhe abuzojmë sepse një produkt të jetë bio ka një sër elementësh, duhet toka të jetë certifikuar, duhet materialet me të cilët mbillen të jeni certifikuar, uji duhet gjithashtu të jetë i analizuar, e shumë produkte të tjera. Lista përbëhet nga 100 kushte të cilat kontrollohen nëpërmjet institucioneve përkatëse. Por është e pamundur që frutat dhe perimet të rriten plotësisht pa pesticide sot? Kjo është një pyetje që duam ta ngrem. Megjithatë, pesticidet mund të shkaktojnë te njeriu rregullimet përqendrimit të fëmijëve, defektet e embrionit, infertilitet, kancer dhe shumë shqetësime të tjera. E nisim me të ftuarit, unë prezantova në fakt përpara publicitetit, Zevgjeta do të jetë me ne, agronom, mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, Jule të leqikuzve, mirë se u gjeta. Unë jam pjesë e bankës gjenetike të Shqipërisë ku ruajmë farrat e vjetra, që është pjesë e Universitetit Bujqësor Tiranës, në fakt. Dhe krahas rujtjes tyre farave, ne kemi filluar një punë që të nxisim agrobizneset, fermat dikon kudo që janë nëpër Shqipëri që të rimbjellin këto, duke i patur ata vet, duke i gjetur ose duke ju allan neve. Mrekulli. Që është një shkëmbim pa pagesë, si duhet. Shkëmbim interesant. Dhe Enkeleda Ferrollari, nutricioniste, është gjithashtu me ne. Mirëmëngjes, mirë se vjen Enkeleda. Mirëmëngjes, mirë se gjeta. E kemi të vështirë të kemi produkte bio në këtë periudhë? Fakt, prodhimi produkteve bio nuk është një proces kaq i thjeshtë dhe është i vështirë, por dhe ka rendiment edhe më të ulta, kështu që është e pamundur që përputhësia të furnizohet në produkte vetëm bio. Megjithatë, nuk mund të themi që një bujqësi konvencionale është e pashëndetshme apo nuk është e sigurt. Nëse janë brenda standardeve dhe brenda normave të pesticideve që janë të lejuara për të përdorur, është një ushqim i shëndetshëm dhe i sigurt për të konsumuar. Kështu që jo domosdoshmërisht duhet të ham bio për të qenë të sigurt. Për të qenë, po, të sigurt. Zoti Zevgjeta, kishte disa fara, tani këto janë fara autoktone të fruta perimeve apo janë ato që janë një lloj fare që rritet mirë në tokën mezetare? Janë të dyja, por është e para në fakt. Janë autoktone dhe ndaj rriten mirë. Banka Gjenetike ka shfrytzuar punën që ka bërë dikur ekspeditat e instituteve kërkimore shkencore. Për shembull, janë 300 popullata të Misrit, ju keni dëgjuar Sulovën, po Mati, po Faradetit, po gjithë të fara, janë 300 popullata. Si kemi dëgjuar, i dëgjuam tani, po shumë mirë bëtu që i përmendët. Mirë, disa nga teleshikuesit mund t'i kenë dëgjuar. Ata në cilët janë të fushës, besoj i njohin me... Po, pa tjetër, dhe këto janë ruajtur me ekspedita, janë grumbulluar dikur me ekspedita nga Instituti i Misrit dhe Orizit Shkodër, dhe kur Banka Gjenetike është krijuar, këto institute kanë funksionuar, pra Instituti Perime Patate, Instituti i Foragjereve, Instituti i Panxharit dhe i Patateve për sjetje. Që sot janë më? Jo, nuk janë. Këto janë kthyer në, janë reduktuar në personel, janë prishur objektivi i punës dhe janë kthyer në qendra transferimi teknologjive bujqësore nga 18 institute dhe qendra kërkimore të bujqësisë që ka pas vendi jonë, dikon nga viti 2005, janë reduktuar në 5 qendra të transferimit teknologjive bujqësore dhe ka humbur ai orientimi për ruajtjen dhe përmirësimin e farave, thjesht bajnë divulgim, bajnë kështu si thua është një punë të ekstensionit. Por si do qoftë, në qoftë se rrim të kjo bio, për të thënë njerëzve, ne kemi shumë pak prodhim bio. Në qoftë se objektivi i BE-s dhe në vitin 2030 është që të ketë 25% prodhim bio për qytetarët e vetë, në Shqipëri është më pak se 1%. Më pak? Më pak. Dhe kjo është... Më pak në Shqipëri se sa në Europë bio? Bio certifikuar, sepse do certifikuar. Ne kemi një inflacion shumë të rritur të fjalës bio të përdorur nga ju gazetarë, nga politikanët, ma dje dhe nga fermerët dhe specialistët nga herë që nuk e vlerësojnë, e përdorin vend pa vend, ne kemi prodhim konvencional, për shembull një qinj i rritur në korab, aja është një prodhim shumë i mirë, konvencional, pa ndotës, pa gjëra, por qartë. Nuk është i certifikuar, por pasoj duhet ta kemi këtë në vëmendje këtë ndryshimin, po. Edhe ta certifikojmë, që të jemi dhe ne korrekt me standardet e bashkimit evropian është çështja. Dhe me prodhimet bio janë më shumë të fokusuar në bimë mjekësore që përsëri i çojmë jashtë, jo se i konsumojmë vetë, kështu që
kemi deficit shumë të madh në këtë drejtë. Më që po flisni pak më përpara për bankën, nga cilat farë vuajmë ne? A kemi në një farë e cila është autoktone po endemike? Ne kemi një numër caktuar bimve endemike, të cilat flas tek frutat dhe tek perimet, po, në këtë aspekt. Tek fruta diha dhe qumë dhe perimet, por kemi në këto bimë spontane, por ne kemi shumë perime të autoktone. Okay. Pra, autoktone çfarë do të thotë? Që ka kaluar më shumë se 30 vjet kultivim në këtë vend. Edhe në qofë se ka ardhikur, për shambull, ne kemi shkuar me kolegun tim, profesor Sokratin, në Kalmet, dhe kërkonim një lakër kale, ta që kale është një familje madhe e lakrave, por kjo është një lakër që është një kusht të kultivimit nuk bën kokë, është përpjet, dhe si pas studimeve ka arë në vitin, redikon në vitin 1400 e ca, nga priftrit dhe është ruajtur në male, sepse ajo ka veti shumë mira për trupin e njeriut, por është e zezë, klasike që i themi në lakra e zezë,